Jeni obez dhe dëshironi të humni pesh? Mjeku gastroenterolog endoskopist në Spitalin Hygeja në Tiranë rekomandon vendosjen e balonit gastrik SPAT-3. Është një procedurë thjeshtë që zgjat jo më shumë se 10-15 minuta, nuk është invazive, do të thotë që stomaku nuk ngacmohet, nuk prihet ose nuk paloset sipas teknikave të tjera që kemi për rënien në pesh. Vendoset endoskopikisht dhe iqet endoskopikisht, është një balon i menaxhueshëm, i komandueshëm që do të thotë mund të zbrazet dhe të mbushet në varësi të sikletit që mund t'i japi tek pacientët. Përpara vendosjes së balonit gastrik SPAT-3, pacienti nënshtrohet një kontrolli të plot. Doktor Plarent Kapo tregon rastet kur kjo procedurë nuk mund të aplikohet. Qofse ka çrregullime të hormoneve, nuk vendoset, qofse ka probleme kardiake, nuk vendoset, qofse ka probleme të mushkrive ose me frymarrjen, probleme kronike të mushkrive, nuk vendoset. Tek fëmijët e vegjël nuk vendoset, mbi moshën 18 vjeçe, domethënë fillon vendosja e balonit. Kur ka probleme me koagulimin e gjakut ose me koagulopatit, smundit e ndryshme të gjakut, nuk vendoset. Baloni zë një hapsirë të konsiderueshme të stomakut dhe pacienti gjatë kësaj periudhe redukton ushqimin dhe bie nga pesha në mënyrë graduale. Pacienti humbet nga 9 deri në 19 kg. Fillimisht ne nga spaci është përgatitur një dietë që 21 ditët e para pacienti duhet të zbatojë dietën që rekomandohet nga SPAT-3-shi. Në kushtet kur obeziteti është kthyer në një problem të kohëve moderne, mjekët e Spitalit Hygeja në Tiranë shprehen se vendosja e balonit gastrik SPAT-3 është një ndër procedurat më të sigurta dhe efektive për rënjen nga pesha.